Të dhënat dietore dalin me rezultat se mesatarisht të vdesin 4 persona në ditë nga aksidentet. Sipas Instat, vetëm gjatë 2 muajve të fundit, rezulton të ketë 27 jetë të humbura dhe 315 të tjerë të plagosur. Por për të folur më shumë rreth aksidenteve si dhe shkaqeve që shkaktohen, gjithashtu për ditur më shumë se çfarë duhet bërë rreth kësaj situate kritike, kemi në lidhje Skype zotin Fadil Likaj, ekspert i sigurisë rrugore. Zoti Likaj, përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit ftesën. Faleminderit ju. Duket që është një vit i cili ka hyrë, nuk ka hyrë me këmbë të mbarë. Çfarë mund të thuhet për shifrat e Instat që kanë domethënë aksidentet që janë shkaktuar dhe pse ka shumë aksidente në Shqipëri? Në 2022 u mendua si një vit i cili ishte me sukses për sa i përket vdekjet ose ndryshe jetet të humbur nga aksidentet rrugore. Mirë po, 2023 nisi me një vrull të madh, me thënë drejtën, në dy qarqe në Shqipëri, si që është Korça dhe qarku i Dibrës. Këto ishin dy qarqet që sollën dhe një boom, mund ta quajmë, në Shqipëri në lidhje me aksidentet rrugore dhe jetet të humbura. Në kushtet aktualisht ku jemi, mesatarisht në gjithë Shqipërinë 4 jetë njerëzish, dhe kjo e bën atë dhe më të pabesueshme tashmë edhe në qytetarët, në vendin që ne jetojmë dhe ku drejtojmë automjetet, por jo vetëm si drejtues automjeti, por edhe si këmbësor. Kush mendon që janë shkaktarët kryesor të këtyre aksidenteve? Po të klasër për shkaqet e aksidenteve, në padyshim duhet një kohë më madhe, duhet një analizë akoma dhe më e detajuar, por mund të themi që ne dim që tre faktore që duhet bashkëpunojmë një tjetër për ndodhje një aksidenti është janë rrugët, automjeti dhe drejtuesi i mjetit. Ne dim që në Shqipëri rrugët janë jo në gjendje të duhur, sinjalistika është jo në kushtet e mira, ka nevojë akoma për më shumë, sepse në shumë segmente rrugore ne shikojmë që mungon sinjalistika horizontale, është një mungesë shumë e madhe. Po ta quajmë jo vetëm sinjalistika horizontale, në shumë segmente rrugore ka probleme edhe me sinjalistikën vertikale. Siç mund ta shikojmë në rrugën e Arbrit, ku ka një rritje të madhe të numrit të aksidenteve, pasoi humbje jete, por jo vetëm, është rruga Tiranë, Elbasan, Korçë, që është një rrugë që dita ditës ndodhin aksidente me pasoja të mëdha dëme materiale, por edhe kemi patur edhe humbje të jetës së njerëzve. Pra unë do qëndrojmë shumë me pjesën e rrugëve në Shqipëri, që është një mungesë shumë të madhe të kundrejt standardeve që kërkon kodi rrugor, gjithashtu edhe mënyra e pajisjeve të drejtuesve me le drejtimi, edhe kjo është për të ngritur një pikëpyetje dhe është për të parë në detaj, dhe çdo kush do të mbajë përgjegjësinë e tyre instruktorëve ose autoshkollave që përgatisin këta drejtues mjetësh, por duhet parë edhe shumë mirë edhe nga të bësh të rëja që mënyrën se si trajtohen për të pajisur drejtuesit mjetin me le drejtimin.